Specialistët e Komisariatit të Policisë Hima referuan materialet në prokurori për vlerësim, pasi më datë 1 tetor 2025 në fshatin Tërbaç janë konstatuar nga një bari i zonës disa mbetje kockore të dyshuara kafshë njerëzore, të cilat do të dërgohen në Institutin e Policisë Shkencore për ekspertim, vijon puna për hetimin dhe sqarimin e rrethanave të rastit. Po këta specialist referuan materialet për vlerësim në prokurori, pasi në spitalin e Vlorës ka marrë ndihmë mjekësore një shtetas i mitur, 17 vjeçar, i cili ka deklaruar se gjatë drejtimit të një skuteri është rrëzuar dhe ka marrë dëmtime trupore, por është jashtë rrezikut për jetën. Specialistët e sektorit të trafikut urban dhe interurban në Vlorë arrestuan shtetasin me inicialet EV, 38 vjeç, banues në Vlorë, pasi në rrugën Alitemi duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur dhe pa leje drejtimi, është përfshirë në një përplasje me dëme materiale me një tjetër automjet. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin, me inicialet MT, 23 vjeç, banues në fshatin Bishan, pasi më datë 2 tetor 2025, ka thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi, të vendosur nga gjykata e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Vlorë. Shtetasi me inicialet MM, 31 vjeçe, pasi dyshohet se nëpërmjet telefonit ka kërcënuar me mesazhe bashkëshortin e saj. Shtetasi me inicialet KP, 22 vjeç, banues të Vlorë, pasi gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin e tij, ju gjet dhe u sekuestrua një përforcues grushti. Shtetasi me inicialet SD, 52 vjeç, dhe RB, 27 vjeç, banues të dy në Vlorë, pasi në lagjen 10 Korriku janë konfliktuar fillimisht fizikisht me njëri tjetrin dhe më pas, shtetasi me inicialet SD me sende të forta ka dëmtuar edhe automjetin në pronësi të këtij shtetasi. Materialet ju referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.